Kryetari i Partisë Lirisë Lirmeta u parashit sot në dyert të prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, ku u pyet për rreth 2 orë mbi çështjen Qes Dia. Në një deklaratë për mediat pas daljes nga SPAK, Meta u shpreh se në kohën kur ka qenë zëvendës kryeministër apo ministri i ekonomisë, nuk ka asnjë shkresë apo dokument të firmosur prej tij në kundërshtim me ligjin apo në interes të dikujt. U pyeta për detajet ndryshme të cilat nuk kanë asnjë rëndësi, asnjë akt, asnjë shkresë, asnjë dokument, asnjë vendim nga ana e Lirmetës në pozitat e ti si zëvendës kryeministër, si ministri i ekonomisë dhe i energjisë, apo dhe në pozitat tjera shtetërore në interes të askujt. Meta tha se hetimi ndaj ti është një akt i Edi Ramës për të hequr vëmendje ndaj skandaleve të qeverisë. Kjo është një çështje e cila diktohet politikisht nga Edi Rama për të shmangur vëmendjen e saj nga skandalet e jashtëzakonshme, që nga skandali i gjeneratorëve, që e sot e kësaj dite vetëm sa është pregu pak në sipërfaqe, e të gjitha skandalet e tjera. I pyetur nëse është gatshëm të përballet me drejtësinë, Meta tha: "Unë jam këtu në respekt të ligjit. Absolutisht, mos keni asnjë shqetësim, do përballemi edhe me ju, do përballemi edhe me drejtësinë, do përballemi me çdo të vërtetë." Ka qenë juristi Romeo Kara që është drejtuar SPAK me një kallëzim sa i takon veprimeve të Lirmetës në ato kohë, dhe ish kryeministrit Sali Berisha. Ai pretendon se Meta ka zhvilluar një takim në ato kohë mes drejtuesve të kompanisë Qes dhe përfaqësuesit të kompanisë Dia, Kastrioti Ismailaj, ku pretendon se ka qenë Meta që ka realizuar takimin.